Pra është njëjta mas, vetëm se për shkak të moshës është në arrest shtëpie. Ska rëndësi, jo, ska pikërisht. Por zotri, do shkojnë parlament, për çfarë nuk duhet shkojnë parlament, çfarë prish punë ty? Çfarë po më tregon ti mua, është me këtë, është me atë. Pse e ke pru tjetrin me pranga e solle për të votuar kushtetutën? Si do të shkojë fati opozitës? Prandaj po të them, nuk ka lidhje. Me zotin Berisha në arrest shtëpie dhe pa marr pjesë në votë. Nuk ka lidhje, nuk ka lidhje. Jeni në arrest shtëpie, jeni në arrest burg apo jeni në arrest në qiell. Ai është deputet. Ligji ja ndalon gjykatës t'i heqë të drejtën e ushtrimit të detyrave të tij si deputet. Po thoni që vendimi i Spakut është antiligjor. Absolutisht antiligjor. Është me urdhë të Tiranës këtu. Me qitje të largë që ti thon pastaj që shiko ti bëre 6 muaj s'ka ardhur, po prit mos e smlak. Pra, nuk janë arsye këto. Po duke qenë se Edi Rama ka ndorë Spakun, gjykatën kushtetuese, gjitha shpreson. I nderuar Kel, ka një detyrim të fuqishëm të faktorit nërkombëtar për Shqipërinë dhe gjithë vendet e Ballkanit perëndimor, që quhet stabilitet. Nga kjo ne kemi ardhur në atë që ju gazetarët e konsideroni stabilokraci. Deri tani, kush po e cenon stabilitetin politik në Shqipëri? Po e cenon opozita që s'ka asgjë ndor. Duke filluar nga ndërkombëtar, se filluan njëherë me ato non grata, me ndërhyrjet të llatashme për jashtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar, me ndërhyrje se kush do jetë kryetari i opozitës në Shqipëri, duke vazhduar pastaj me Edi Ramën, me Spakun, deri te arresti dhe deri te ndalimi i jetës parlamentare, ndalimi i grupeve e komisioneve vetimore parlamentare. Kush po e cenon këtë? Kush po e çon këtë vend të destabilizim? Se hiqni të drejtë, hiqni të drejtë, hiqni të drejtë, hiqni bukën, hiqni ujin, hiqni ajrin, hiqni gjitha, çfarë do bëjë njeriu? Do plasti ditë. Këtu duhet ta shikojnë, këtu duhet ta shikojnë. Zoti gjata, kush do të jetë udhëheqës i opozitës? Po përdoret nga Edi Rama si armë biologjike. Dikur në mesjet, turqit rrethonin kështjellat, e hidhnin mace e qenë të ngordhura në kështjellat e Skënderbeut, si të përhapnin smundje, pahapin, pra armë biologjike janë të ndaluara sot. Armët biologjike. Këtë gjë bën edhe Edi Rama me Spakun e përdor si armë biologjike. Meqenëse janë njerëz të gjallë të Spakut. Zoti Gjata, ndalemi tek një tjetër çështje me shumë rëndësi. Presidenti i Republikës dekretoi ligjin për ngritjen e funksionimin e komisioneve hetimore, megjithse në një nga argumentet e tij pranonte që ky ligj përbën regres. Ju si e pat, si e lexuat këtë vendim të kreut të shtetit që në fakt vjen vetëm pak ditë nga vendimi i opozitës për të mos e lejuar atë të mbajë një fjalë në nisjet e sesionit të ri parlamentar në kuvend? Më vjen keq ta them, Keli, që presidenti jon, presidenti i Republikës, është gjynaf ta quash kështu, po hajt, mos keq ai bën e ka titull, Beran Begaj, në këto moment është madje po paraqitet vetë, se s'ka nevojë të jetë i tillë, po paraqitet madje shumë më dobët edhe se Haxhi Leshi. I viteve nuk e di sa u vuaj, 56, 57, sa ka qenë ai deri në vitin 83. Pra, më i dobët, sepse flitet që nga Ismail Qemali, Ahmed Zogu ka qenë një Omer Nishani, po pastaj Haxhi Leshi, Ramiz Alia me Ralli Dini, pastaj demokraci. Presidenti më i dobët, jo 33 vjetëve. Po që nga Ismail Qemali, leta se ishte burë shtetja i po, flas, edhe se Haxhi Leshi që quhet ma ishte ma formali, ma koti, se ishte kryetari i Presidiumit Kuvendit Popullor, që e tërë. Pra më dopet edhe se kryetari i Presidiumit Kuvendit Popullor. Ka një detyrim president, sa do pak kompetenca, e hymë sa kemi diskutunën e për këto studi për punën e presidentit, se ka në ardhës, do mos të 10 vite duke ja kufizuar kompetencat. Ka një detyrim, detyrimin të sillet si presidencial, të ketë rol presidencialist. Pra të sidhë si president, se do thot, të luash rol presidencialist në përmjet veprimeve e gjërave që kryen. Nuk ka një president, po marim tashi 33 vitet, nga Sali Berisha e këtej, i cili nuk ka luajtur një rol presidencialist. Edhe Ramiz Alia e bëri një veprim, u të dëruat pranon të zgjedhjet e parakoshme në vitin 91. Bëri një veprim presidencialist. Ky, sa u bë, një vit, dy vjet, nuk e di sa një vit e gjysëm, që është zgjedhur... Me një vit. Fal, mbi një vit. Mbi një vit, një vit e gjysmë. Një vit e gjysmë. Një vit e gjysmë që është zgjedhur. Nuk ka as veprimin më të vogël që thuash që jam edhe unë këtu presidenti, o njerëz me bërtit. Ka kthyer vetëm një ligj atë për dekoratat. Çka po tash po tash po thonë, po pse bota? Ja ku e kishte. Për statistikë. Të drejtat kushtetuese të opozitës, ti je garant i unitetit kombëtar. Si mund të arrish një unitet kombëtar, të mbash një komb në unitet, kur opozitës i shkelet të drejtat?
që janë të drejta të bazë politike, po shkenë të drejta të bazë politike, gjithë që janë përfaqësuar nga opozita, bien pastaj, s'kanë më drejta. Atëherë, dhe firmos ligjin për komisionet e timore. Thjesht një noter i Edi Ramës. Thjesht një noter i Edi Ramës. Noter, madje respekt për noterët, se janë kolegët e mi, por në një noter, vetëm të kujtë se noteri ka shumë veprime dhe ka shumë përgjegjësi. Ky ka vetëm një kategori, firmos ligjet atë kaq. Firmos ministrat atë kaq, firmos bashkon ekonominë me kulturën e firmos. Zotë Gjata, çfarë do të ndodhë me kërkesa për mbyllje e komisionit? Nuk ka asnjë lloj sjellje presidencialiste, i veprim presidencialist deri tani, që më thon që është presidenti. Është presidenti. Jo, është një në punë, sa bëj me rrogën aty le ta marrin tani. Sa vitet e sa bëhet këtu i rrog më shumë i rrog më pak, kujt i prishmon. Zoti Gjata, janë disa çështje të opozitës të dërguara në gjykatën kushtetuese. E fundit e shqyrtuar, por e shtyrë për datën 23 janar, është pakti apo marrëveshja e qeverisë shqiptare me Italinë për çështjen e refugjatëve. Ju si keni parë vendimet e marra deri tani, pra gjatë këtij viti, vitit kaluar dhe gjatë këtij viti të gjykatës kushtetuese që ka rrezuar një sër kërkesa të opozitës, por edhe këtyre çështjeve të tjera që janë në gjykatën kushtetuese dhe pritet që të merret një vendim për to. Unë kam qenë skeptik për gjykatën kushtetuese, që kur u zgjodhen ata që u zgjodhen, që mënyra se si u zgjodh kjo gjykatë kushtetuese me incidentin Dvorani atëherë, që bëri skandal, që duhet ishte në ndjekja. Pse se ndjek Dvorani në Spaku? Që ka fshehë 80.000 euro në veting. Po dalim se po kalojmë tjetër. Ka një vlerësim të departamentit amerikan të shtetit si njeriu i antikorrupsionit. Ai ka thënë Berishës burr shteti. A me që ma hape këtë bisedë, si s'desha tash, mas më dil nga tema. Fakt. Atëherë. Berishës në vitin 2011, ambasadori amerikan janar të 2010 që ndodhi, i tha, Sali Berisha është burë shteti, tha. Gati 2 vjetë më vonë, në dhjetor 2012, erdi Hillary Clinton, sekretare e departamentit amerikan shtetit, si që është Blinken i sot, vizit në Tiranë, dhe deklaroi, tha, Europa duhet marrë shembull nga demokracia shqiptare, pranitë të Sali Berishës, tash, sinqerisht, unë atë nuk e besova. Dhe kam dhënë edhe një lloj si thosh kundërshtimi në media, ishte pedagog i thjesht, nuk isha në këto pozita që jam. I paangazhuar politikisht. Ja, i paangazhuar, pa thar, pa tani, më se trashni ka sport këtë punë. Pra, në kry të dy viteve, burshteti dhe demokracia që kishte ndërtuar Berisha, duhet nga demokracia ndërtuar duhet merrte shembull Evropa. Ambasadori me shefin e departamentit të shtetit. Mas 6 muajsh Berisha dorëzoi me zgjedhjet lira të rregullta 2013 në pushtetin, dakord jemi? Po. 8 vjet më vonë në ngrata, pa drejtin tash. Lëreni këto, këto janë konjunkturale. Tek çështjet që ndodhen këtu. Këto janë konjunkturale. Kur nuk i kam marrë seriozisht këto. Sidomos Amerika një herë sot ta heq, nesër të vjen nga. A pak ka ndodhur në Amerikë një rast të tillë me qindra? Ndalemi tek brenda për brenda Amerikës. Ndalemi tek çështjet që ndodhen në gjykatën kushtetuese. Që kur filloi u vu kjo gjykatë, mënyra si ndolli më, thash gjykata kushtetuese, se gjithçka u bë për të kapur nga Edi Rama. Mënyra se si u zgjodhen tezat e zgjedhjeve kryetare së tjerë e tjerë. Niveli profesional aty me përjashtim një a dyve tani se po hy tash mi dhanë jam gati sidhi këtu, jam gati debatoj me ta. Niveli profesional është katastrof. Përjashtim një a dyve tash si unë kam dhënë madje emrat jam shprehur më përpara. Katastrofë niveli kushtetus, ku ka të ndisa e gjukatë. On pa të marrë shemullin e fundit. Qëfar vendimi pret opozita për nga gjukatë kushtetuese? Qëfar vendimi për nuk e dimë, por unë pa të them të tjetërën. 1/5 deputetëve kërkuan interpreton e 1/73. A mundet prokuria të vendosë masën e deputetit? Qoftë ato blokim për shaport, apo duhet autorizim? Nuk keni drejt, tha ju, tha të kërkoni. Po pse për studentet i mjekësis kishin drejt të kërkoni në tha? Po pse për këtë marrveshën Rama Meloni kishin drejt ta kërkonin ata? Për këtë tjetër jo. A kupton çfarë gjykatë kështu ku kemi rënë? Pse kishte shumë kollaj, ta çonte në seancë, ta shqyrtonte me shumë icë votash atë pa jarxoj. Pa më jepte një interpretim e mbyllshim gojën gjithë, mbaronin punë. Mirë, keq e mbyllim historinë. Ajo tash nuk, pra është një gjykatë kushtetuese që akoma nuk ka gjetur veten. Është më keq sa kur s'kishim fare. Kur akoma s'ka gjetë veten gjykata. Pra opozita nuk ka asnjë shpresë që gjykata kushtetuese. Nuk po them që s'ka asnjë shpresë, edhe një herë. Rrezojmë marrëveshjet. Nuk po them. Unë se këtu po flas personalisht tani për gjykatën kushtetuese. Opozita ka çukur se s'ka ku shkron, do i çoj kërkesat tash, se këto janë institucione. Do bëj luftën e saj. Do ta bëj luftën e saj institucionale, por edhe mosbindje civile, edhe në rrugë edhe kudo. Gjitha opozita do i përdor gjitha.
Personalisht jam skeptik, kjo gjykatë kushtetuese është zotin e ruajt. Përmendët opozita do të bëj të gjitha. Pyetja ime e fundit për këtë bisedë është kur do të kemi protesta kombëtare? Ka një datë dhe kush do t'i udhëheq ato? Në kohën kur zoti Berisha është në masën e arrestit në shtëpi. Drejtuesi është Sali Berisha. Është i votuar nga demokratët, është mbyllur kjo histori. Tash mos të hymë edhe vendimeve se do zgjatet shumë. Protestat do ketë, patjetër se do ketë, do përgatitemi. Janë të gjitha këto që kanë ndodhur, kupton që janë shumë, më falë, janë më emergjente, arrestimi i zotit Berisha, i vetmi lider opozitar në gjitha vendet antare të NATO-s i arrestuar. Pra, një ke një vend antar të NATO-s sot që barazohet me Rusinë, Bielorusinë, kushan tjera. Të gjitha këto shkojnë. Pra, janë gjëra shumë emergjente që kanë dalë. Goditet një pasnjëshme që merë opozitan, mos do një asni mundësi, asni të drejta, shkelja me dy këmpë, kalimi i regjimit e një shkallë më lartë, diktatura është në pragun e dyrëve tona, por absolutisht po për përgatitën protestat. Pa tjetër që do ketë protestat. Unë thash një pyetje të fundit. Kemi edhe një qështje për para, qështjen me Konikal. Mbetëm pa komentuar një vendim të Komisionit Etikës për dënimin me 10 ditë të zotit Gazmend Bardhi dhe Flamur Nokës. Dhe me 5 ditë, 2 deputet të tjerë, për shkak të dhunës që kanë ushtruar ndaj një kolege demokrate. Socialistët po marrin vendime për të shuar problemet me demokratëve? E vendos tjetër kush, nuk e vendosin parlamenti, shumë shkurt. Inderuar, e kam thënë edhe më përpara, tash Lindita Nikollës. Në qoftë se ai dënimi me 10 ditë është për një deputet, për çose shan, fyn, a bën diçka të pahishme në parlament, 2, 3. Po jo 20, jo për ditë. E ke problem politik o zonjë, o majorancë, është problem një parlament që ka një problem të tillë, një krizë të tillë politike, duhet gjej mjete politike me dënimin 10 ditë. Mua pëlqen tani. Zoti Gjaton, falenderoj shumë për këtë. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, kjo ishte hapësira e intervistës për sot. Bashkëmirupafshim.